Josephine, enise me Kornicën, e recitove me emocion, ajsa fillohet me ndoj që kur të rekonstruktojmë dhe teatrin e Shkodrës mbas stadiumit, mund të kishte një vënd për ty aty. Por, na premtove pastaj që do thoshe që do thoshte Kornica për ne. Edhe bëre atë që thot Saliu për ne. Po midis Saliu dhe Kornicës ka ndryshim shumë të madh. Sepse po të mos kishte njerëz si Saliu kjo histori, unë dyshoj se do kishim Kornicën. Dhe nuk e di çfarë do thoshte Kornica për ne, po jam i sigurt që e di çfarë do thoshte për ty, po ta kursej, sepse nga që e njoh mirë, më duhet pastaj të ta them tamam siç do ta thoshte Kornica për ty. Dhe këtë po ta kursej. Po ta kursej, sepse ta kuptoj shumë mirë hallin, ta kuptoj shumë mirë edhe vrerin, ta kuptoj shumë mirë edhe pamundësinë që ke për të ruajtur figurën dinjitoze të dikujt që ka qenë për 8 vjet në krye të këtij parlamenti. Dhe në këtë pikë ke një ngushëllim. Nuk je vetëm, se është më keq ai që është në krahun tjetër të stolit ku ulni bashkë, që ka qenë kryeminist 8 vjet dhe këtu arrin të bëjë dhe zhurm kur flasin tjerët, sikur është nxënësi problematik i klasës 6. Jo sikur është një burr plak që normalisht në vend se ta vinte fantazinë e tij të smur në dispozicion të kriminalizimit të policisë dhe politikës, mund ta vinte në dispozicion të nipërve të mbesave që u tregonte pralla me mbret. Pavarësisht se duke tregu prallat, imagjinata mund ta kishte që mbreti ishte vetë. Tani për sa i përket atyre që the, unë nuk e kam normale, nuk më vjen natyrshëm që ti bie me shenj kujve të rrëzuar. Por më provokove dhe po të kujtoj që spari Mark Froku nuk është deputet i Partisë Socialiste. Së dyti, Mark Froku ka ardhur në parlament si deputet i një partie të vogël. Së treti, Mark Froku, si pjesë e kësaj majorance, merrte pjesë në mbledhjet e grupit tonë parlamentar. Dhe e di, Josephine, se kur është larguar pa kthim nga grupi parlamentar, kur është marrë me ty. Kur është marrë me ty, në një mënyrë që në konsideratën time dhe në konsideratën tonë, nuk ishte dinjitoze. Dhe unë i kam kërkuar të të kërkoj ndjesë publikisht. Jo për ty, por për atë që ti përfaqëson si një ish kryetare e kuvendit dhe sigurisht edhe si grua. Dhe qysh për asaj dite, ai nuk ka qenë më pjesë asnjë mbledhje dhe asnjë vendimmarrje të Partisë Socialiste. Prandaj është më shumë se sa ordinere të thuash dhe të përpiqesh, jo ti në këtë rast, po ti bashkë me të tjerët që thuaj kush janë ordinerët këtu, për të ngulitur opinionit perceptimin e gabuar se këtu ky është deputet i Partisë Socialiste, se Edi Rama ka fund listë etj etj. Sa për Tom Doshin, unë nuk i fshihem Josephine të vërtetave të mia. Dakord? Dhe as nuk e mohoj as sot dhe as kur që Tom Doshi ka qenë deputet i Partisë Socialiste, ka qenë koleg dhe mik. Por këtu përsëri ndryshojmë unë, ti dhe ti bashkë me gjithë ta, që në momentin kur miqësia cënon punën, unë prish miqësinë, nuk prish punën. Se kjo punë që bëj unë nuk është punë private dhe nuk kam të drejtë ta cënoj si ti ishte i punë private. Për kë ka sy të shofi dhe vesh dëgjoj dhe ka mend të arsyetoj, kaq mjafton. Jam i sigurt që nuk mjafton as për ty, as për Saliun dhe as për gjithë të tjerët në radhë.
dhe s'ka se si të mjaftoj, se sikur juve t'ju mjafton të kaq, me siguri do ishte në gjendje të bëni diçka më të mirë se kaq. Dhe kjo që bëni është vërtet turp, është një turp i pa shëmbull. Dhe kjo hipokrizi që keni marrë për sipër, ta ktheni në politikë komunikimi, se një sekond vetme nuk besoni ju në të gjitha do që thoni. Dhe kjo është një tjetër problemi madh i juaj, dhe është një tjetër e vërtet e madhe që njerëzit, edhe nëse se kuptojnë nga që të synjofin, e ndjejnë që ju jeni hipokrit, dhe kjo beteja juaj është një hipokrizi nga fillim deri në fund. Dhe e fundit tani, më thej që unë e kam problem për mund fjallën dekriminalizim. Unë kam dy probleme. Një problem të parë që unë nuk e ngatroj bindjen time dhe bindjen tënde me mua dhe me ty. Dhe asnjëherë nuk fyej njeriu. Nëse moje të caktuara mund të i kaloj masën e komunikimit, unë mund të fyej idenë, po jo njeriu. E kundërta ndodh me ju. Dhe për shkak se unë nuk fyej njeriu, dhe për shkak se unë nuk mendoj që rruga për të shkuar aty ku thoni ju se duhet të shkojmë është rruga që propozoni ju, unë nuk më da imaginoj dot, jo ta them, që Parlamenti i Shqipërisë duhet dekriminalizuar. Sepse kjo është ta trajtosh Parlamentin e këtij vendi, ku ti zonjë ke qenë edhe kryetare për 8 vjetë, si një grumbullim njerëzish me bisht në një gjungël të harruar larg qytetrimeve. Jo, nuk është Parlamenti që duhet dekriminalizuar, nuk është politika që duhet dekriminalizuar, por është via e kuqe që duhet vënë mes përfaqësimit dhe drejtës për të shtruar një detyrë publike dhe rekordeve kriminale të kujdo qoftë. Në qoftë se doni të vendosni këtë vit kuqe, ne jemi dakord. Po në qoftë se ju nuk doni vijën e kuqe, sepse ju doni t'i fusni të gjithë në i fesë. Doni t'i thoni shqiptarëve që të gjithë këta janë njësoj. Dhe madje, keni dhe paturpsin, që jo vetëm t'i thoni që gjitha janë njësoj, po t'i thoni që shiko, se cili do qoftë ndër këta këtu poshtë, së shasgjë, kriminelet janë ata aty. Qa është kjo? Dekriminalizim është kjo? Kjo është turp. Kjo është një turp që tregon se çfarë pravambetje keni ju dhe mos kujtoni, mos e bëni gabimin kujtoni se kur ja u thoni të huajve këto histori, fitoni një respekt. Bëni vetëm një gjë. I krijoni një perceptim negativ për këtë vend, që është vendi i përbashkët i yni dhe juaj. Këtë po, këtë e arrini. Por harrojeni se arrini më shumë se kaq. Kjo s'është pak, kjo është më shumë se shumë, por jini të sigurt që kjo s'ka për të mjaftuar kur, që juve të riktheheni, aty ku ndërroni, të riktheheni. Asnjëherë. Prandaj, Josefin, me tim përmënde Konicën, më le pagoj, edhe unë, me thënë drejten, as Krishtin s'ta përmëndot, se e para s'jama i, e dyta, ty se meriton me të falë Zoti, se ti e di ç'a bën.